është koha që t'i bashkojmë doktoreshës. Doktoresh, mirë se erdhe, faleminderit që ke gjetë kohë, je bashku në ora 7. Mirë se ju gjeta, Shqipe, faleminderit edhe ju për ftesën. Unë shpresoj edhe uroj që si jemi shpenzu shumë në pjesën tjetër studio, se qështë shumë kemi bu mua bërë, sa që po uroj ato informacionet e nevojshme të nga kanë vetë me i tregu edhe për krejt publikun tonë. Doktoresh, e di që shtatzanija ndoshta është një periud që, ju ndoshta po është periuda me e bukur që mundet me përjetu një gru ose një zonjë, po ndoshta stresi është pak aj që sidomos edhe këtë periudën e Covidit, ndoshta po imbohem pak ma, po them kështu më të ngurta, ose edhe në ushqim kujdesi është i bollshëm në këtë fazë dhe më herët edhe çdo ditë tjetër? Si fillim mund të themi se shtatzanija është një periudhë shumë e veçantë për një femër. Ne kemi, këtu duhet të kemi shtatzani, ndryshojnë shumë shtatzanit njëra nga tjetra, kemi shtatzani të dëshiruar ku një grua me dëshirë shumë të madhe pret një shtatzani, mandej kemi, zdo me thonë që të gjitha, do me thonë janë të dëshiruara, kemi shtatzani me binjak, kemi shtatzani pas një pritje të gjatë me fekondim artificial, kemi shtatzani në moshat të ndryshme, shtatzani të një vajzë e re, adoleshente, apo të një grua më në mosh. Një gjë është e përbashkët për të gjitha grot shtatzana, se shtatzania është një ndryshimi madhë psikologjik, fizik, emocional, përfshi këtu edhe ndryshimet e mdo hormonale dhe metabolike, për këtë arsye ushqimi përbën një pjesë shumë të rëndësishme të kësaj periudhe. Do thotë, duhet të kenë kujdes gratë shtatzëna të marrin, po them, vitaminat, mineralet e nevojshme, po mos ndrojnë ndoshta shumë ajo rutina e ushqimit. A duhet që të kemi kujdes që të ndrojmë komplet rutinën në fazën e shtatzanis? A jo, gjithmonë një shtatzani e shëndosh, i paraprin edhe një grua e shëndosh, e cila edhe para se me ngel shtatzën, është ushqy e shëndetshëm. Mirë po, para fillimit të shtatzanis, një e rëndësishme është, njëra nga gjërat më të rëndësishme është që gratë, para se të ngelin shtatzën termujorën e parë, të përdorin acid folik, rrëth 400 mg, mirë se deficiencia asaj e acidit folik shkakton anomalit të tubit neural, apo edhe të trunit e beba. Mirë, po nuk do të ikim shumë prej rutinës e përgjeshme, për para kanë egzistu mendime ku kanë mendu që një grua, ndoshta ende egziston në për opinion, ku mendu që një grua shtatzon do të hajë sa për dy veta, do me thonë nuk do të daloj atë shumë sasia e ngrënjës, mirë po ne duhet të shqyqojmë në vlerat ushqyese të cilat i përdorim gjatë shtatzanis. Do thotë, nuk është e nevojshme me konsumu shumë, se s'keni nevoj, vështë të vetë një ditë që ka po konsumoni, në mënyrë që ti merëni ato vitamina ose minerale të nevojshme në ushqime, se jo shdo ushqime është të shëndet shumë edhe ndost ma dhe mandej bëhet edhe mundus. Është një farë loj diete, doktoresh, po e quj diet kushtimisht që mund të ambashti në periudhën e shtatzanis. Kjo diet sigurisht ka të përfshira vetit e nevojshme që i duen organizmet. Po, mund të quajmë kushtimisht diet, sepse mundesh me bëni planifikim të ushqimit, ku ushqimi gjatë shtatzanis duhet me përfshi dritra, mish, vez, pem, perime, për ata ndoshta edhe mund të quajmë si diet, ku mbarësisht prej të gjitha këtyre llojeve të ushqimeve, atëri gruaja shtatzon merë vitaminat, mineralet e dura, proteinat, albuminat, mandej vitaminën C, omega 3. Që janë të nevojshme dhe i duhet. Pa tjetër për gratë shtatzona. Do me thonë, një grua shtatzon duhet në ushqimin e saj të ketë drithra, përfshi bukën në mëngjes, se shumica mendojnë, sepse dhe ajo përmbon, dhe ajo është do me thonë pjesë e dritrave, përmbon hekur, përmbon karbohidrate, mandej vez, të cilat përmbojnë proteina, mandej kemi mishin, e cili përmbon hekur, se gjithë egzistojnë edhe suplemente vitamina shtes, të cilat zakonisht përdore në shtatzani, mirë po prapë se prapë bazën kryesore
e bën ushqimi shëndetshëm cilën duhet ta përdorni shtatzan. Unë kisha dashur të inkuadroj pak edhe zonjat e cilat po e kalojnë këtë periudhë ose janë mesin ose në fillimin e shtatzanisë ose gati në lindje, të telefonojnë në numrin 038 603 503, është adresa kryesore ku mund të kontaktoni nga Kosova, ndërsa nga diaspora mund të inkuadrohen në numrin plus 383-48-18-18-18. E pas të harru edhe numrin e telefonit. Mund të telefononi dhe të inkuadroni, të tregoni eksperiencat e juaja. Sa po them kështu ndikon ndoshta edhe rrethi familjar, mandej? Është një farë lloj presioni që vjen nga rrethi familjar, qoftë nga nana, po qoftë edhe nga vjera? Rrethi familjar zakonisht ndikon, kemi në tremujorin e partë të shtatzanisë, shumica e shtatzanave kanë mundim, vjellje, do me thonë edhe konsumojnë sasi jo të mjaftushme të ushqimit ose ato që e kam përdor para se me ngeli shtatzan, për nështë edhe sasi shumë të vogël, e zakonisht aty është presioni më i madh, edhe pse në ditët e para edhe nëse një nën nuk arrin të ushqet aq mirë, rritja e bebës është me centimetra, atëherë bebja merë të gjitha ato vitamina dhe minerale që shka i duen nga organizmi i nënës. Të një ende egziston ajo që po të këton familja me të përzia, dush me hongër sa për dy veta. I rëndësishëm në shtatzani është edhe uje, edhe këtë duhet të cekim. Zakonisht shtatzana duhet të pinë 1 litër e gjysë ose rreth 2 litra ujë gjatë ditës, përfshi këtu edhe lëngjet të ndryshme, lëngjet e fresta, të cilat zakonisht duhet të punojnë në shtëpi. Ujë është i rëndësishëm për mirëqenjen e organizmit, mirë po shpesh parandalon edhe abortët, se kur kemi një volum të organizmit, atëre ndikon edhe të gjendja e bebës, gjithashtu infekcionet urinare, të cilat janë të shpeshta në shtatzani, përshkak se edhe bebja bën shtypje të fshikza urinës, mandej shtatzanat zgjedhin të disa ushqime ose konsumojnë më pakuj, atëhere nëse pim 1 litër i gjysë ose 2 litra ujë në dit, ajo dhe prevenon edhe infekcionet urinare ku ndodh një shpërlamje organizmit. Dhe thot është duhet të jemi shumë të kujdesshëm në mënyrë që mos në të gjojmë shumë se qëfar thot rrethi mund të ditës, por konsumoni ato që ju konsumuat, jo ndoshta ushqime që janë edhe din tjenë të dëmshme, ato ljani pak ndoshta në një të djelje ose në një dy të djelje, sepse shumë më mirë që t'jemi të kujdeshëm gjatë kësaj periude. Edhe pas lindjes, doktoresh, është një farë lloj prirje që duhet konsumosh se po t'kesh gjithënje të mirë, atëherë konsumoje janë edhe disa ushqimet saktuara që i përmendin shpesh, për shambull, bozën ose një ushqim tradicional. Po jo, duhet e njëta traditë cila është për cilë gjatë shtatzanisë që të ushqim shëndetshëm me proteina, hekur, edhe pas lindjes të vazhdojtë, se kur është nëna e shëndetshme edhe të gjitha ato materje ushqyse të cilat nëna i merë për cilën për mes qumshtit të nënës edhe të fëmija. Rëndësi të madhe ka edhe anemia ose mungesa e hekurit, ka plot shtatzana që janë anemike, e fillojnë shtatzanin me anemi, edhe mendojnë që vetëm preparatet cilat ordinohen nga ana e ginekologut e regulojnë anemin. Nuk regulohet anemia vetëm me preparatet të hekurit, nëse nëna apo gruaja shtatzan nuk ushqet shëndetshëm, ajo në këtë kohë duhet të konsumojë edhe sasi të madhe të vitaminës C, e cila mund të gjendet te limoni, te portokalli. Vitamina C ndikon në përthithjen e hekurit, do me thonë të pi lëngjet të cilat i pregadit vetë në shtëpi, ose mund të përdor direkt edhe portokal, limon, këto që përmbajnë më shumë vitamin C, në mënyrë që hekurin të cilin e merë nga mishi, kuq, veza, brokoli, edhe gjëra tjera ushqimore, të ketë një përthithje të mirë dhe të regulohet anemia. Anemia, mandi nëse një nën është anemike, për cilat edhe të këfëmiu. Për cilat të të ta? Po. Kështu që do me thonë edhe këtu shqipët... Po, ajo është mandej e... Që duhet të ketë një kujdes, do me thonë një nënë shëndetshme, e mirë ushqyer, atër kemi edhe një foshnje të shëndetshme. Shëndetshme.
Cila është këshilla jote që po ju jep grave shtatzana në këtë periudhë kohore, doktoresh? Me qenë se jemi në periudhën e Covidit edhe pa tjetër që po duhet, ndoshta ti kemi parasysh edhe plot elemente tjera, apo jep këshilla që vitamina C tjetë në shujtën e tyre ditore pa tjetër? Ose qka saksisht po i orientojnë? Në periudhën e Covidit, kjo periudhë që zgjati, ka që shumë edhe ende po zgjati, së pari ju kisha sugjeru të gjitha grave shtatzana që sa më pak të kenë kontakte me njerës tjerë, të bojkotojnë këto darsma, mbledhi, që mirë tash që undalen se kemë pas numër të madhë të infektuarve, në një se cila gru shtatzon të mbaj maskën, distancën, të mos mblidhet në vende kolektive, ndërsa përka ana ushqimore, të ushqehen më shëndetshëm, të pushojnë edhe pse shumicës shtatzanave, edhe kur vinë në spital edhe në ordinancë, në këtë kote pandemis, ne ju kemi ordinuar për pos këshilave për një ushqim të shëndetshëm, dhe zakonisht preferoj pemët edhe perimet sezonale, të cilat rritën në mesin tonë, gjithmonë ato që janë sezonale janë më të mira, ne zakonisht kemë shtu, kemë dhonë edhe vitamina shtes, vitamin C edhe vitamin D, të cilat e kanë rrit imunitetin e shtatzanës, do me thonë këtë ko Covidi, lëvizje të panëvojshme sa më pak, të përdorin vitamin C, omega 3, ose ushqimet të cilat përmbojnë portokal, limon, mish, mish peshku të pak të një herë një javë, të pushojnë dhe të mos kenë kontakt. Se kur është një organizëm i pushushëm, i mirë ushqyer, edhe virusin atëre shumë letë përballohet. Plotësisht e vërtet. Doktoresh, cila do të kishte qenë një dietë e jotja që ja jep një grye shtatzane, ndoshta jo ndoza të sakta, sepse ajo varet prej individit. Po çka kishte thonë të konsumojmë në shujtën e mëngjesit, në shujtën e mesme, drekës ose të darkës? Me qka të njësët dita? Me drithra. Zakonisht shtatzanat ju preferojmë që rrëth 5 herë në ditë të ushqenë, do me thonë 3 vakte bazë, mëngjesi, dreka, darka, dhe 2 ose 3 vakte shtesë. Edhe pse egzistojnë plot vendet të botës, ose thuhet që grusë shtatzan nuk dëshmi andalu sasin e ushqimit cilën ajo duhet me përdorë. Se si që ceka ma herët, si cila grusë shtatzan e ka një situatë psikologjike, fizike, emocionale, hormonale dhe metaboliket ndryshme. Edhe asë njerë nuk është në regullë mi thonë që the asë ha ose asë mos ha. Edhe mos ha nuk mund është mi thonë. E me të shaj vërë. Mirë po, do me thonë, tri shujta bazë, përfshi drithrat, mishi, vest, ndërko pem dhe perime, ose smutit përbom prej lëngjeve, pej pemve të ndryshme. Tash, me qenë se përmende këto a që ti s'mundësh me i thonë, jo, s'duhesh me i thonë. Konsumomë pa, konsumomë shumë. Për shambull, duhampirja, si pas te, a është e ndalume të një grua shtatzën? Po, është e ndalume. Ose në momentin që grua shtatzën a thonë, hajtë bre se veç një pëpise, po në qetëson, ose nuk arsë e tohët kjo, doktoresh? Po, nëse dikush është e mvarun edhe ka pi qatë shumë, po, po, unë i thëmë një bilepje me një kafe në mëngjes. Unë i di që ajo e pin. Ka shtatë zona, për shembull, zakonisht i thu, jo, asë njerë s'dush me pje, dhe ajo thot, po, po. Unë i thot, nuk muja, atër t'lutna, veç doktoresh të regom, sa muj me reduku, ose atër dush me gjetë një mes thartë, ti prap dush mi thonë, jo, po mund është prap një këshilë si ma të ngusht mi thonë në regull, nëse bashashtu t'je e mvarun, një mund është me pin dit, ose fillo me pje dhe ndale, po është e dëmshme. Se përpos cigares ka dhe plët substanca tjera që janë shumë dëmshme, që nështë a i marim, i konsumojme. Asë njëherë nuk insistoj që dishkat preme, edhe së mund është me pas dishkat preme, strikt, nëse ti kini rjetë jetës tonë në gjdo ditë, a muju në me të ndalu pëse sot kimet shtatë zone e ki di qimet ose jo? Atëre pacienti vëq mundët me gjithë, mos me tregu thjesht, mos me qeni sinqert. Në thotaj, aj mundët mos me qeni sinqert, edhe pse për doktoreshën është proces që ishdo është pa tjetër ndojlet, ndojlet të ampirja, se është
E mandeti nëse mund është me gjetë një mestartë, mi thonë jo, kjo, jo, jo, se në vizita tjera, mi tregu domet cilat bënë cigarja, ku beba zakonisht met maj vogël, nëna duan pirë, se zakonisht fëmijët i lindin me peshmat vogël. Po, domet ansorit kësaj përveç... E zakonisht i lindin fëmijët me peshmat vogël. E tjetër dëma mund shfaqen taj bebe ose taj... Kështu të anomalie dishka, jo, nuk është vërtetu që mundën me ndiku. Pas lindjes pas taj avrapojnë. Avrapojnë me dalë dhe me... Pa tjetër me pas në bas ditore një duhan, sepse kjo është njëna për qështjeve që kam dasht me prejkë pikrështë dhe ditën e sotë. Me tregu drejten, mas lindjes në rrali shojmë, vjen edhe njerë një vizit më ndej, nuk mëj me mena gjusë, ka më që a mi thonë, edhe thot bebën e lindas për pësmo, bële kom di gjuose. Se për shumë litu, jo, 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 mirë, mirë, në regullë, doktorisht se pi, kur vjen dikur vizitën tjetër, të eshe pak beba maj vogël ose dishka dhe e pytë, po, doktorisht, se s'moj me lanë, jo mundu pak me, se gjithë se cilës i thomë jo, po prap, dikur bëndë sinqerta, jo, nuk moje. Do thot ajo pasaj ndikon sikurisht edhe të fëmija, edhe të zhvillimi ti, edhe të rritja ati se ka me qenë, do shta me unitet më tolët. Sa në qëtë periut kohora, apo egziston një frik prej grave, apo egziston do shta një frik më e madhe se sa më herët tek shtatzania? Po, fatkecësht, më vjen keqë që në këtë periudën e pandemisë shumica e kam përjetu shumë keqë, që është edhe me përjetu, kur patëm tash këtë valën e fundit me numër të infekturve shumë të lartë, me vdekje edhe atëre të gjitha kanë qenë panikë shumë të madhe dhe se një parë, doktoresha mu i me lindë maherë, 36-37, ata nëziri bebën maherë, ta është rrezik se që pëtut nga pe virusit e sen, mirë po prap se prap është duftë me ju të regu që ti e mirë, një analizë tjeshtë me bëjë, jo dishka në analizat thela, se nuk ka nevoj, një grukë është e shnoshe, ushqime mirë, është rritë ka dhe virusin e kam pas plët shtatë zona, kena pas mjaftë infektume, për shumica kanë kalu mirë. Do thot e kanë rrujt vetën, e kanë marë me qëtësi edhe është... Jënë mundu, ama me të regu drejten, te për kanë qenë shqesume, si me thonë traum ka qenë për këto, shtatzania dhe që kjo situatë e Covidit. Si doktor, jo edhe kritë të tjerët, që ka keni bon që të aspekt doktoresh, keni jap këshila për to që duhet pa tjetër me marë një sështë situatë të ke fundit, po e përjeton kritë bota? Po tuaj se gjitha grave që thash, një masat mbrojtës e dyta vitamin C dhe vitamin D, cilat ndikojnë me forcu imunitetin, se asë njëherë për një shtatë zonë kërë e takon në vizit një mujore ose 5 javë, nuk mund është me ditë bashkë si është ushqy. Edhe konsulta ose vizita mjekësore përfshin gjendje në bebës, sa u rritë edhe nuk mundët, asë njëna me fillu edhe me tregu sakt e kom hongër këto ose aqë, kështu që masi nuk e kemë, si me thonë, për cilje aktive të ushqimi që shtatë zonës, zakonisht në këtë situatë pandemie, vitamin C, vitamin D. Edhe zakonisht ju kom thonë shtatë zonat jënë treja, asë njona nuk smuhni, asë njona nuk vdes, që to këmë ujtë mi ju thonë, që bilja din me pas një përkroje që ti e ma e fort, ati ki dyfmis, po di, atë sa këmë ujtë, ashtu t'i kom përkro. Sigurisht që edhe kjo ndikon emocionalisht edhe psikisht e se s'kërë. Kur i thu diku që i je i forte edhe ti s'ki musmu edhe ki me kalu mirë dhe një fond. Që ato kërkesat që mi tregove pak ma herët që ka zonja që kërkojnë me linë që të fazë pak ma herët shkaku i Covidit, cila është përgjigja juj, tolerohet, aja s'tolerohet? Jo, vetëm nëse është... Vetëm nëse ka kërkjen, po. Vetëm nëse është në pytje shëndeti i nënës, atëre më lidhën 2-3 mjek, edhe që ka hipertension, proteinuri, ose nëse kena pas raste që kanë qenë edhe me problemet mushkrive si pasoje Covidit, asë njëherë nuk vendos dikush individualisht, më lidhën pulmolog, infektolog, ginekolog 2-3, edhe mandejse se cila bebe, cila nëzirët më herët para javës 37, atëhere është problem, edhe beba ka problemet e veta me frimari ose dishka tjetër, kështu që jo, ato kërkesa nuk realizohen. Nuk janë të përfelë shumë, edhe si shto është jenë. Mune mi thonë, okej, këqyrim që ajo të pak të në muni mirë dhe, po, ta mon me shpresu dheri sa të kryet lindja, po. Po, jo, të pa përfelë shumë.
Nëse doni të telefononi, ju groa shtatzëna nga shtëpitë juaja, por edhe bashkëshortët, sepse në këtë ritual tjetës, pa tjetër që janë edhe ata pjesë soj, mund të kontaktoni në numrin 038-603-503, edhe të bëni pyetje se çfarë duhet konsumuar dhe nuk duhet asesit konsumoni në periudhën e shtatzanisë, edhe nëse jeni në sikletë shumë të mëdha, janë disa gjëra që pastaj bën të ndalushme, duhet ta kemi parasysh sepse është një periudhë nënmujore dhe pa tjetër që brenda kësaj periudhe nënmujore duhet pak njeri me duru, doktoresh? Po, që, kure din që pe pret një fëmi, atëre edhe zakonisht durojnë. Kështu që duhet pa tjetër me qenë gogja durushëm. Nduket që e kemi dikë, nëse nuk gaboj se po e ndëgjoj linjen telefonike, duke e kemi dikë, mduket. Të përshëndesim shumë? Të përshëndesim? Ajtinja fush Kosovë. Ajtene, të përshëndesim, ke kontaktu, të bësh pyetje drejt doktoreshës? Po, pa tjetër, jam të tjetër. Po, më lirësh mundesh, po. E kam një pyetje për doktoreshën, rreth vaksinave të Covidit, çka na kishi preferu? Rreth vaksinës së Covidit. Qëllimisht ne nuk e kemi prek këtë pjesën e vaksinimit. Krit gruat shtatzëna sigurisht do të marrin këshilla nga ekspertët e caktuar edhe ata që janë përgjegjës. Doktoresha, po më duket nuk ke dosh të prononcohesh sa i përket kësaj. Po, si pas gjitha dhënave ato që i përcjellin në për media e sen, aqë sa kem një uri, preferohet me marë, mirë po nuk jam... Nuk është përgjegjëse që t'jap mendim sa duhet të vaksinohani kundër Covidit apo jo. Presim edhe të tjera telefonuese, ju të përshëndesim shumë zoni Ajtene, me qenë se edhe ishte telefonuese e parë, ne kalojmë, shkojmë edhe të këtë tjerë telefonuese, po para se të shkojmë të tjerë telefonuese, qka nuk duhet konsumuar, qka nuk duhet të konsumoj një grua shtatzën? Brumrat të largohen tërsisht apo jo? Jo, e përmenda, edhe drithrat, mirë po mund të largohen në shta ushqime tradicionale, cilat janë tena, flia, pite, yndyra, se edhe drithrat ka një sasi të karbohidrateve, të cilat hynë në metabolizmin bazë të organizmit edhe janë të nevojshme, do me thonë edhe ato nuk duhet të largohen e tërsi, pi alkoholike, duhan, drogat të ndryshme, gjumi duhet të jetë me i regull, që shtatzëna të pushoj më shumë. Sot bëj gjumë? Shtat, tetë? Po, tetë orë, po së mundë me caktu mirë, po nëse ka tetë orë punë, bilet pak të një orë gjatë ditës, prefero që me pushu gruaj e shtatzëna. Po prekin shumë tema brenda kësaj, se është gogja e zgjerume dhe nxjerr pyetjet shumë tatë. Po shëndesim shumë, me kë po flasim? Po flasim me Shyretën për Gjilanit. Përshëndesim, zonja Shyrete. Dashta me pyten, përpes bozës, qka tjetër mund me shtu të nana qumshtin e gjirit? A eshton boza apo jo? Qumshtin e gjirit eshton të gjitha lëngjët të cilat mundën mu konsumu, do me thonë me përshëndesim, bo gjusat të ndryshëm, me pem të ndryshme, smuthi për bozën, nuk është të thonë bilas që të përdoret. Dhe me thonë nëse nëna ushqet mirë, pinsasit të mjaftushme të ujet, edhe vetëm uje mundet me shtu sasin e gjinit. Po, mendoj që është mjaftushëm një përgjigje e shkurt edhe shumë e thjesht, po edhe një përgjigje drejt për drejt. Doktoresh, dhe risa ta kemi një person të tret, lindjet në mosha treja, cili është mendimi i juaj, a duhet atës nuk vetë, po se e përsepton kretë këta ndoshta në moshën minus 18 vjetë? Une besoj që këto ma shumë, për këtë temë nështa duhet të merën institucione tjera, po një mosh e mitur, po asë njëherë nuk është e mirë një shtatzani për një mosh të mitur, duke përfshi këtu mandej problemet socio-ekonomike, kështu që ndoshta kishen mirë faktor tjerë ose sektore tjera mu marë. Të mirën, po, gjithësi që po. E kemi edhe diko tjetër i fundi telefonuas për sot, sepse shumë shpejt do e mbyllim edhe bisedën, të përshëndesim shumë me kë po flasim.
Venera nga fushë në Kosova. Venera, si jetë, përshëndesim bashkë me doktoreshën. Mirë, falimderit. Knaci, pytje drejt doktoreshës po? Po, jem një në anë shtatzanë në muajnë e gjashtë. Mm-hmm. Do të doja me ditë nga doktoresha nga peshku cilin ushqim kemi drejt me konsumi. Ushqimet e peshkut ose detet cilat... Po, cilin lloj të peshkut. Cilin lloj të peshkut, në fakt. Mund të përdorni cili t'ju pëlqen, levrek, troft, koc, preferohet që njëherë një javë të konsumohet peshk për një grua shtatzanë. Do të nuk është e kufizuar. Po, për shkak të prezencës e mërkurit në për shatë arsye... E për atë arsye vetëm njëherë një javë. Preferohet në bazë danave njëherë një javë me marë peshk. Do thot është e mirë se o ardhur njëherë në javë që... Po, ka drejt për shkak të sasisë mërkurit nuk preferohet 3 ose 4 herë ose po, për këtë arsye njëherë në javë, merë vlera ushqyse omegën 3, do me thonë është ushqimi mirë, po njëherë në javë. Faleminderit shumë. Por shëndesim shumë, të boftë mirë peshku. Faleminderit shumë, doktoresh, kënaqësi shumë e madhe dhe të kesha këtu në studio. Në fakt, e zhvillum një bisedë, i te kaluam pak ato pritshmëritë e ushqimit, dolëm pak edhe e zgjerum edhe në elemente tjera. Uroj që të keni shëndet, sigurisht. Edhe Covidin e keni kalu? Po. E keni kalu shumë mirë që jeni shëndosh sot. Faleminderit, faleminderit shumë. Kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit shumë, do të takohemi shumë shpejt. Faleminderit shumë.